Pas përfundimit të zgjedhjeve për kreun e ri të PD-s dhe zyrtarizimit të Lulzim Bashës si kryetar, ka reaguar Gazmend Bardhi, i cili ka ironizuar rezultatin. Me anë të një postimi në rrjetin social Twitter, Bardhi është shprehur se ishte një surprizë mbërritja e kurorës së mbretit të Mbretërisë së Bashkuar në aeroport, teksa me nota ironie është shprehur se nuk ka lidhje me ngjarjet politike aktuale. Çfarë surprize, sa po mbërriti në aeroport kurora e mbretit të Mbretërisë së Bashkuar, post scriptum. Statusi s'ka lidhje me asnjë ngjarje jo ekzistente. Pushimet të mbara, shkruan Bardhi.